Apeli i posaqëm kundër korupcionit dhe krimit të organizuar ka lënë në fuqi masën e sigurimit a rest bë burg caktuar nga shkalla e parë për Arben Dervishajn, biznesmeni që mbi të punimet e inceneratorit të fjerit. Ati ti u rëzua kërkesa për një masë më të butë sigurie, dërsa akuzohet se paraqiste raporte fiktive në Ministrit e Linjes. Prokuroria kundër korupcioni dhe krimit të organizuar përfundoj disa javë më pare e timet në lidhje me aferën e inceneratorit të fjerit, të dërgojnë në gjukat dosjen me 21 të pandeur, Mes tyre edhe ish ministrin e mjedisit Lefter Koka dhe ish deputetin socialist Alqi Blako. Organi akuzës specifikon skemën e abuzimi dhe veprat penale për emrat e përfshirë mes të cilve rezulton edhe Klodian Zoto, Ariola Kodra dhe italiani Giuseppe Kjafalone, dy të fundit ish administrator të inceneratorit të tiranës për të cilin endes pak nuk ka dalë në konkluzione.